Vazhdon rrugëtimi i finaleve për titullin kampion në basketbol për meshkuj. Pas finales së dytë e zhvilluar në Pallatin e Sportit Ramazan Jala, ditën e diels për të dashës si Dursak dhe jo vetëm, do të kenë mundësin të ndjekin finalen e tretë në palestrën e ekipit Goga Basket në Gjavzotaj. Dy ekipet pretendente për titullin kampion, Teuta Basket si dhe Goga Basket, do të ndeshen të dielën në orën 18:00. Ndërkohë duhet theksuar fakti se përballja e të mërkurës së shkuar barazoi numrin e fitoreve në 1-1. Do të jenë edhe tre ndeshje të tjera, të cilat do të përcaktojnë ekipin fitues. Gjatë këtij rrugëtimi është zgjuar atmosfera e pazakonte e tifozërisë dursake në Pallatin e Sportit dhe jo vetëm, të shumtë kanë qenë ata tifozë, të cilët kanë ndjekur nga afër skuadrën e tyre të zemrës, Teutën në çdo përballje të saj. Në këto betejë sportive, ekipi i Teutës u klasifikua i pari në Kupën e Republikës, duke mundur ekipin e Goga Basket me një diferencë prej 14 pikësh. Trofeja e parë u magazinua në sallën e lojrave me dorë në Pallatin e Sportit Ramazan Njala. Trofeu i dytë ishte Superkupa, ku në një ndeshje spektakolare, ekipi i Teutës mund kampionët në fuqi, ekipin e Tiranës, duke marrë trofeun e dytë të këtij viti. Rezultati pa zakonti i basketbolit dursak dhe në kompeticionin e Balkan Ligës, ku ekipi i Teutës rënditet në 4 ekipet më të mira të Balkanit dhe shkon drejt finales duke u klasifikuar i dyti. Hap pas hapi, rezultat pas rezultati, ndizet tifozëria dursake e cila përcjell entuziazëm në derbin e qytetit të lashtë. Janë zhvilluar dy ndeshje spektakolare, ndërkohë që të dielën pritet ndeshja e tretë ndërmjet dy ekipeve, Teuta Basket dhe Goga Basket. Ndeshja e parë fitohet nga Teuta me një diferencë prej 4 pikësh, ndërsa ndeshja e dytë fitohet nga ekipi i Gogës me rezultatin 73-72. Ngelen për të zhvilluar edhe tre ndeshje. Kupa do t'i takoj ekipit që do të fitoj dy ndeshjet e tjera. Ftohet e gjithë tifozëria dursake të mbështes ekipin e Teutës në këtë rrugëtim historik drejt titullit kampion.